Ambasadori Amerikan në Jurikim bën një tjetër paralajmërim për reformën në drejtësi, jepini fund dështirjeve, kostot do i paguajnë në brezat e ardhshëm. Kryeministrat Edi Rama dhe Zoran Zaev fajsojnë Bashkimin Evropian për dështim me negociatat. Zvarritja e procesit është një vendim i padrejtë. Gjykata kushtetuese nisë shqyrtimin e padisë së bërë për zgjedhjet lokale të vitit 2019. Palët paraqesin pretendimet mbi ligjshmërinë e procesit. Shqipëria kalon mbi 900.000 vaksinime, tashmë dozat do të jepen edhe punonjësve në institucionet kritike, si dhe transporti publik dhe ujësjellësat. Shkupi. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet e drekës tu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Fillojmë me zhvillimet kryesore të ditës deri në këto momente. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian në Celibashi finalizoi sot shpërndarjen e 140 mandateve. Në parlamentin e ri, shumicën e ka Partia Socialiste me 74 mandate, ndërsa opozita PD-LSI përfaqësohet me 59 deputet. Dy muaj pas zgjedhjes, siç shpreh vullnetin e tyre politik, zyrtarizohet rezultati i dalë nga vota 25 prillit. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi bëri shpërndarjen e 140 mandateve, ku shumica e karigeve në parlament është zënë nga Partia Socialiste me 74, më pas ajo demokratike dhe aleatët e saj me 59, Lëvizja Socialiste për Integrim me 4 dhe Socialdemokratët me 3. Deputetët të cilët morën mandatin pa e fituar atë në garën e 25 prillit janë dy. E para Teuta Ramaj, ai ishte jashtë listës fituese, por fati e deshi që krye socialistit të mbaj mandatin në qarkun e Durrësit, dhe Teuta Ramaj e renditur pas Edi Ramës të marrë mandatin e deputetit në qarkun e Vlorës. I dyti Petrit Vasili, i renditur i treti në qarkun e Tiranës, nën kryetari LSI-s rrezikonte të mbetej jashtë parlamentit, pasi kryetaria e tij Monika Kryemadhi vendosi për mandatin në qarkun e Thjerit, karrigen e deputetit e mori Petrit Vasili. Me shpërndarjen e mandateve dhe në përmbushje të kodit elektoral, deputetët fitues për secilin qark janë renditur sipas votës preferenciale, të gjitha të përmbysura nga lista e kryetarëve të dy partive kryesore. Më të votuarit për secilin qark nga PS janë Blendi Klosja, Aurora Mara, Edi Rama, Tauland Balla, Erion Braçe, Bledar Çuçi, Niko Peleshi, Gerta Duraku, Eduard Ndreca, Paulin Sterkaj, Fatmir Xhafaj dhe Anila Denaj. Nga Aleansa për Ndryshim, u dhequr nga Partia Demokratike, janë Tomora Lizoti, Xhelal Mziu, Ferdinand Xhaferaj, Luciano Boçi, Luan Baçi, Tritan Sheu, Ervin Saliani, Flamur Hoxha, Kastriot Piroli, Helidon Bushati, Lulzim Basha dhe Bujar Leskaj. Ndryshimi vetëm që do të pësoj lista e deputetëve do të jetë për qarkun e Thjerit pas dorëheqjes së kryer parlamentarit Gramoz Ruçi nga mandati i deputetit. Pra e shko sa vendimi nuk është komunikuar zyrtarisht KQZ-s dhe tani më shpërndarje mandateve është certifikuar, mandati deputeti do t'i shkojë Mirela Pitushit, që ka votën më të madhe preferenciale jashtë listës fituese. Fati i 61 kryetarëve të bashkive të zgjedhur në 30 qershorin e vitit 2019 është në dorën e gjykatës kushtetuese. Prej 5 orësh, gjyqtarët po dëgjojnë argumentat e shoqatës së bashkive e cila drejtohet nga demokratia Voltana Ademi, që kërkon shpallin antikushtetues të procesit elektoral të 30 qershorit dhe përfaqësuesin e qeverisë nga ana tjetër, i cili po mbron ligjshmërinë e këtij procesi. Në themel të padisë së kryetares së bashkisë së Shkodrës Ademi është dekreti i presidentit Meta, i cili i shtyu zgjedhjet nga 30 qershori në 13 tetor. Sipas përfaqësuesit ligjor të shoqatës, dekreti për shtyrjen e zgjedhjeve është në fuqi, pasi asnjë organ nuk e ka shfuqizuar dhe për këtë arsye procesi i 30 qershorit është në shkelje të kushtetutës. Një tjetër argument i shoqatës së bashkive kundër zgjedhjeve lokale është edhe fakti që në 30 bashki nuk kishte fare gar, pasi në zgjedhje mori pjesë vetëm një kandidat. Zgjedhjet e 30 qershorit të vitit 2019 ishin të parat në 3 dekada që u bojkotuan nga PD dhe LSI, duke bërë që Partia Socialiste të fitonte të gjitha bashkitë në vend. Një ditë pas vendimit negativ për negociatat, kryeministri Rama akuzoi Bashkimin Evropian për dështim me integrimin. Nga forumi ekonomik që u mbajt në Shkup, ai tha se tashmë nuk mund të pritet më drejtësi nga BE për këtë çështje, ndërsa homologu i tij Zoran Zaev tha se vendimi për të bllokuar edhe Shqipërinë për shkak të vetës bullgare është i padrejtë. Kryeministri Edi Rama nuk e kurseu zhgënjimin ndaj Bashkimit Evropian, duke e quajtur qëndrimin e Këshillit dështim të përsëritur.
Në një konferencë për shtyp me homologun Zoran Zaev pas forumit ekonomik që u mbajt sot në Shkup, shefi I qeverisë nuk ngurroi ta krahasoj situatën me pritjen e Godos. Mendoj se Zoran dhe unë jemi leksuesit më të konsumuar të Samuel Beckett në dramën duke pritur Godon. Por ndryshe nga shkrimet, ne nuk do të presim, por do të vazhdojmë të punojmë për njerëzit tanë dhe të bëjmë vendet tona në përputhje me standardet evropiane. Çfarë mund të bëjmë më shumë? Ata thonë se na duan, por nuk janë gati për martesë, kështu që ne do të vazhdojmë të shijojmë lirinë. Të kërkosh drejtësi nga BE-ja në procesin e integrimit është si të presësh fund të lumtur në librin e Beckett. E pamundur. Ndërsa kryeministri I Maqedonisë së Veriut nënvizoi se Tirana dhe Shkupi nuk kanë alternativë tjetër përveç integrimit në Union, prandaj vendimi pozitiv mbetet çështje kohe. Nuk është e drejtë, veçanërisht për Shqipërinë, por është një çështje motivimi për ne që të vazhdojmë me europianizimin e vendeve tona. Kur Europa të jetë gati, edhe ne do të jemi gati. Kjo është çështje kohe. Nuk jemi vetëm dhe nuk jemi të izoluar. Popujt tanë dhe qeveritë tona në mes të Ballkanit demonstrojnë vlera europiane, duke punuar intensivisht për thellimin e bashkëpunimit mes nesh. Sa I takon marrëdhënieve me fqinjë jugor, më herët në forum, kryeministri Edi Rama e konsideroi paradoks faktin që zyrtarisht Shqipëria dhe Greqia janë në gjendje lufte. Ne ram dakord që të shkojmë në gjykatë për çështjen e detit, sepse jemi njerëz mesdhetar dhe kemi të vështirë të jemi objektiv kur duhet të ndajmë diçka, prandaj na duhet një arbitër dhe kjo gjë do të shkojë në rrugën e duhur. Marrëdhënia me Greqinë duhet parën me syrin e njerëzve të thjeshtë që jetojnë dorë për dorë me njëri tjetrin. Nuk ka asnjë problem mes qytetarëve grek dhe atyre shqiptar, por ka një paradoks tjetër, sepse zyrtarisht jemi në luftë me Greqinë. Imagjino, jemi në një marrëdhënie kur duhet të jemi fqinjë të mirë, por në kushte lufte. Tipike është ka Ballkani, por shpresoj që të marrë fund dhe të mos ketë qeshura dhe urrëtie në të njëjtën kohë. Rama shtoi në fjalën e tij se Greqia si anëtare e Bashkimit Evropian nuk mund t'i kthejë shpinën rajonit, ndërsa për raportet me Ankaran, të gjithë kanë interes që ato të shkojnë në rrugën e duhur. Por Maqedonia e Veriut ende beson se Bullgaria do të reflektojë dhe do të heqë veten e saj për negociatat. Zëvendës kryeministri Bujar Osmani thotë se Tirana dhe Shkupi kanë përmbushur të gjitha detyrimet dhe se pengesat janë të pajustifikuara. Shkupi zyrtar nuk e pranon si vendimtare përgjigjen e Këshillit të çështjeve të përgjithshme në Bashkimin Evropian, duke argumentuar se në kushtet e një qeverie teknike në Sofje, vetëm presidenti bullgar ka një mandat të plot politik dhe mundësinë për të tërhequr veton në samitin e liderëve këtë të enjte. Ministri I Punëve të Jashtme Bujar Osmani shprehet se pret që Bullgaria të reflektojë. Kjo do t'i hapte rrugë edhe Tiranës për konferencën e parë ndërqeveritare, në një kohë kur zyrtarët e bllokut pranojnë se kushtet janë përmbushur. Unë shpresoj që Bullgaria do të shfrytëzojë edhe këto ditët e mbetura për të reflektuar mbi këtë çështje të sinqertë që kemi ne për të adresuar aspektet të cilët na dallojnë dhe na ndajnë. Por nëse jo, ne nuk kemi zgjidhje tjetër përveç se shtafeta veçmë 20 vjeçare ti dorëzohet Slovenisë dhe të bëjmë përpjekje për të nisur procesin në kuadër të prezidencës slovene. Kryeministri I Maqedonisë së Veriut ka përsëritur në vazhdimsi se nëse gjuha dhe identiteti ndodhen në tryezë, nuk do të ketë bisedime. Një propozim I presidencës portugeze të Këshillit synon që këto çështje të ndiqen nga një mekanizëm I pavarur brenda Bashkimit Evropian, por për këtë mungon dakordësia me spalve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës paralajmërojnë institucionet e drejtësisë se nuk do të lejojnë dështimin dhe kërkojnë të jepet fund shtirjeve. Diplomati amerikane në Tiranë, Yuri Kim, siguroi se reforma nuk do të ndalet pavarësisht pengesave nga faktorë të ndryshëm. Ambasadori Amerikane në Tiranë, Yuri Kim, ka kritikuar ashpër të gjithë ata që pengojnë reforme në drejtësi, por për herë të parë diplomati Amerikane ka paralajmëruar vetë institucionet e reja të drejtësisë. Ambasadoria Yuri Kim ka shfrytëzuar një konferencë të Komitetit Shqiptar të Helsinkit për të bërë të qartë se Shtetet e Bashkuara nuk do të lejojnë që reforma në drejtësi të dështojë. Le të ndalojmë së shtiruri e të çojmë reformën përpara. E kuptoj që puna e gjyqtarëve nuk është e lehtë, por është e rëndësishme. Nuk mund t'ja lejojmë vetes të mos kemi sukses në këtë reformë. Së pari, Këshilli I Lartë I Prokurorisë duhet plotësoj detyrën e tij për të pasur një spak me prokurorë që kanë kaluar vetingun. Duke sjell në mendje dhe rastin e gjyqtares Elbasanit Enkeleda Kapedani, Yuri Kim tha se KLP dhe KLG duhet të huazojnë një kod më të mirë të etikës.
Diplomati e Shteteve të Bashkuara shtoi se vettingu ka krijuar vende vakante në drejtësi, por që duhen plotësuar me figura të reja dhe të pastra. Nuk ka dyshim që plotësimi i vendeve bosh të shkaktuara nga sistemi i vettingut ka qenë alarmues. Megjithatë, Këshilli i Lartë Gjyqësor ka mundësi për ta rikthyer këtë proces në shtegun e duhur, duke vendosur gjyqtarët që kanë plotësuar kriteret e vettingut. Këshillet duhet të caktojnë mirë standardet për të adoptuar një kod të mirë etike. Drejtuesi e Komitetit Helsinki, Terinda Skëndaj, edhe pse nuk e përmendi me emër rasin e krye prokurores e Tiranës Elizabeta Ymeraj, tha se KLP dhe KLG duhet të emërojnë figura që kanë kaluar në formë të prerë procesin e vettingut. I rekomandojmë këshillave të ndjekin të njëjtin standard sa i takon ngritjeve në detyrë të magistratëve, duke bashkërënduar në mënyrë të ngushtë dhe primtarinë në organet e vettingut, me qëllim që ngritja në detyrë ti mundësohet kandidatëve që i nënshtrohen me përparësi dhe kalojnë me sukses procesin e rivlerësimit kalimtar me vendimarje përfundimtare. Komiteti Helsinkit në raportin e tij nënvizon se KLP dhe KLG kanë patur mungesë transparence në vendimarjet e tyre që për një kohë të gjatë janë kryer online për shkak të pandemisë. Zgjedhjet e 25 prillit të shënuan një hap përpara krahasuar me proceset e mëparshme elektorale. I këtij mendimi është ambasadori OSBE-s në Tiranë Vincenzo Del Monaco, i cili thotë se duhet pritur gjithsesi raporti përfundimtar i Odirit. Ambasadori OSBE Odirit në Tiranë Vincenzo Del Monaco deklaroi se zgjedhjet e 25 prillit treguan përmirësim krahasuar me të mëparshmet. Megjithatë, diplomati kërkoi që të pritet dalja e raportit përfundimtar të misionit të ODIR me qëllim identifikimin e problematikave. Ne të gjithë kemi lexuar raportin e ndërmjetëm të ODIR dhe aty përmenden disa element, përmenden disa gjëra, por nëse jeni dakord me mua, më mirë të presim që të dalë raporti përfundimtar dhe pastaj t'i lexojmë të gjithë së bashku. Në fakt raporti i ODIR nuk përbën certifikim, vetë ODIR bën vëzhgim të procesit. Unë po thoja që duhet të presim të dalë raporti përfundimtar sepse unë vetë dua të punoj me gjërat përfundimtare dhe në atë mënyrë do të kemi edhe përfundime më racionale. Por në thelb raporti tregon disa përmirësime. Sa i takon pretendimeve të ngritura nga opozita për masakrë zgjedhore, ambasadori tha se po e ndjek me vëmendje këtë shqetësim dhe se do të zhvillojë një takim me kreun e demokratëve Lulzim Basha. Së shpeti do të zhvilloj një takim me Bashën dhe këtë çështje mund të diskutoj nga afër me të. Jam interesuar të dëgjoj të gjitha pikpamjet e partive politike. Unë e mbështes plotësisht Shqipërinë. Kjo është një nga arsyet kryesore pse ne bëm përpjekje të mëdha për të mbështetur Shqipërinë në lidhje me procesin zgjedhor para zgjedhjeve. Le të dalë raporti përfundimtar dhe prezenca e OSBE-s të jetë e gatshme për të formuluar rekomandimet. Deklarata diplomati bëri nga Korça ku u takua me kryebashkiakun Sotir Aqfila. Një drejtues motori ka mbetur i plagosur në rrugën Don Bosco pasi është përplasur me një automjet. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 14:30. Ku në rrethana e ndetë të paqarta, drejtuesi i motorit është përplasur nga një automjet tip Audi. I riu ka marrë dëmtime të shumta në trup, por fatmirësisht është jashtë rrezikut për jetën. Pak minuta pas aksidentit, një ambulancë ka marrë të plagosurin dhe e ka dërguar me urgjencë drejt spitalit. Këtu janë dhe pamjet e aksidentit. Ndërkohë, dy të rinj të tjerë janë plagosur në një aksident tjetër rrugor këtë radhë në aksin Milot-Lezhë. Aksidenti ndodhi në afërsi të ishull Lezhës, ku një automjet tip Volkswagen humbi kontrollin dhe u përplas me barierat mbrojtëse të një karburanti. Nga goditja e fortë morën plagë të shumta shoferi 20 vjeçar dhe një i mitur i cili ishte pasagjer në makinë. Ata u dërguan me urgjencë në spital për ndihmën mjekësore. Shkak për përplasjen dyshohet se u bën ndërprerja e rrugës nga një mjet tjetër, por edhe shpejtësia e lartë me të cilën dy të rinjt po lëviznin në rrugë. Mbi 900.000 persona janë vaksinuar deri më tani kundër koronavirusit, ndërsa dozat e reja të mbërritura ditët e fundit po shkojnë për punonjësit më të rrezikuar në OSHE, ujësjellës apo edhe në transportin publik. Ka nisur vaksinimi i punonjësve të shërbimeve kritike dhe institucioneve në kontakt drejt për drejt me qytetarët.
Ministrja Manastir Liu nga qendra e vaksinimit të përqendruar tha se po synohet një proces i kombinuar. Kemi kryer më shumë se 900.000 vaksinime, pra ritmi është goxha i mirë, por kemi mundësi akoma më shumë për të rritur këtë ritëm në mënyrë që të arrijmë një mbulesë vaksinale sa më të lartë. Plani kombinuar i vaksinimit është duke vazhduar me këto institucione të cilat kërkojnë prezencën në territor dhe kanë kontakte me publikun, siç janë institucionet të cilët kanë zyrat pra dhe kanë kontakte me klientët, bashkitë në për të gjithë Shqipërinë, institucionet si që janë OSHE-ja, apo institucionet që kanë lidhje me transportin, ujësielsin, institucionet që kanë lidhje pra me komunikimin direkt me qytetarët, si që është qendra e shërbimeve Adisa. Aktualisht është hapur fasha e injektimeve për qytetarët plus 50 vjeç, ndërsa vijon vaksinimi kombinuar edhe me grupet e riskut. Që prej fillimit të vaksinimit janë kryer në total mbi 901.429 doza kundër COVID-19, prej tyre 375.629 qytetarë i kanë marrë të dyja dozat e vaksinës anti-COVID. Kemi përfunduar me lajmet e drekës, faleminderit dhe minuta kopshin.